do të shkojmë në Korçë. Korça tradicionalisht tashmë është kthyer në vendin ku shqiptarët, jo vetëm për festa, por dhe kur kanë një apo dy apo tre ditë pushim, zgjedhin juglindjen e vendit, zgjedhin Korçën, qytetin, por edhe fshatrat e saj turistik, zgjedhin Dardhën mes dëborës, aty ku bëjnë edhe ski, por ku shijojnë ajrin e pastër dhe patyshim dhe flokët e borës. Ne do të kemi edhe kolegun Armand Braho në lidhje të drejtë për drejtë nga Korça për të na përcjell edhe informacione për sa i përket edhe festave të nëntorit, por ka nisur le të themi pushuesit apo turistët kanë mbritur në Korçë që nga e premtja dhe për të vijuar edhe gjatë ditës së sotme. Mirë, Armand, përshëndetje, keni qenë dje edhe në Dardhë dhe na keni përcjell edhe pamjen, ndërsa në këto momente ndodheni në qendër të qytetit Korçës. Pra, ka ende vizitor sot Korça, si e zgjuar Korça pas festës pavarësisë, edhe pse data sot është 29 dhe aty është festuar çliri. Ju përshëndes, së pari, ditën e sot me Korça, si të thua, ka ullur atë intensitetin e vizitorve, pasi, si zdije, ditën e nesëm është ditë punë e zyrtare, dhe këta të fundit janë këthyrë në destinacionet e tyre, pra në banesat e tyre, besoj dhe për të përgatitur për punë. Gjithsesi, prap, atmosfera festive në qytetin e Korçës mbetet edhe sot me aktivitete që do zhvillohen në kuadër të 29 nëntorit. Është një grup i përbër, një bande e përbër nga disa shtete të ndryshme, të cilët do të deputojnë sot në pazarin e Korçës, por edhe gjatë shëtitores. Muzikën tradicionale është e njëta bande cilë e deputojë dje himnin e flamurit në qytetin e Florës. Në fakt, si të thuash, ajo atmosfera e festës edhe nga numri i lartë i vizitorëve sot është ulur, si shumë e përmenda dhe në fillim kësaj here. Por për këtë situatë do të kemi Eriketa Koçollarin, e cila do të na flasë, është një nga menaxheret e ambienteve akomoduese këtu në qytetin e Korçës, e cila do të na flasë edhe për kapacitetet dhe për prenotimet dhe si vazhdon më interesi i vizitorëve në qytet. Atëherë, unë ju falenderoj paraprakisht. Faleminderit dhe ju për ftesën. Është një kënaqësi që gjithmonë të shpalosim atë që Korça mund të ofrojë, dhe pse tashmë mendoj se nuk ka asnjë person në Shqipëri që nuk e ka vizituar Korçën të paktën një herë, pse jo edhe më tepër, por besoj se për gjithë është një kënaqësi kur vazhdojnë ta rishohin nga ekranet se si ajo bëhet gati për festat e fundvitit, duke lënë pas festat e nëntorit. Pra, si do thuash, jemi në fillimin e valës së festave të tjera që na presin, pra festat e Krishtlindjes dhe Vitnerijave. Çdo ditë në Korçë është fest, aq më tepër në sezonin e dimrit që jemi aktualisht. Festat e nëntorit kanë shkuar, domethënë, duke lënë pas gjithë atmosferën që përcollën përgjatë kësaj fundjave të gjatë. Tashmë siç mund ta shohim, qyteti ka filluar të bëhet gati për festat e Krishtlindjeve dhe vitit të ri. Është gjithçka, domethënë, duke u zbukuruar dita ditës. Atëherë përsa i përket situatës, si u paraqit brenda pritshmërive tuaja pjesa e organizimit festiv për festat e 28 dhe 29 nëntorit dhe a ishin numri turistëve në brenda pritshmërive tuaja? Ka qenë një fundjavë gjatë, duke qenë se festat rastisën në fundjavë, kemi pasur dhe më pas të hënën dhe të martë të mbushim, pra kanë qenë 5 ditë. Festat kanë kaluar, le të themi, pritshmëritë tona, kanë qenë në kapacitetet maksimale të gjitha hotelet në Korçë. Ne si hotele kemi këtë gjë të mirë që bashkëpunojmë me njëri tjetrin, në qoftë se ne nuk kemi kapacitet i referojmë diku tjetër. Pra tashmë kjo është bërë traditë, mund të themi që vazhdojnë kërkesat dhe për datat 28-29 dhe sot që jemi aktualisht, duke se njerëzit nuk duan të pranojnë që ky 5 ditë pushimesh po mbaron. Po çfarë ofron Korça kaq shumë që të gjithë qytetarët nga vende të ndryshme, pra kryesisht nga Vlora, nga Saranda, nga Tirana, zgjedhin pikërisht destinacion Korçën, por edhe zonat e tjera rreth Korçës, Dardhën, Voskapojën. Atëherë Korça ka një miks, le të themi, për t'i ofruar çdo lloj moshe. Sigurisht mund të themi që për sa i përket të rinjve janë të gjitha ambientet e përshtatshme tek pazari, për sa i përket turistëve që kërkojnë pjesën e kulturës, ajo është e pasur në muzeume apo dhe në atraksione të tjera turistike, më pas për klientët e kulinarisë, të gastronomisë, të gjitha zonat e saj të njohura, Dardha, Voskapoja, i ofrojnë këtë mundësi, pse jo edhe vetë qyteti.
është një pafundësi. Mjaftojnë që ju të dëshironi dhe të dini cilat paketat preferoni nga gjitha paketat turistike që ofrohen. Do të pyes edhe një pyetje tjetër. Diskutohet shpesh që kanë ndryshuar çmimet në Korçë. A shihet ndryshimi i çmimeve? Më falin Ertil, jam pyetjen e radhës. Po, patjetër. Atëherë, mbase mund të ketë një lëvizje të çmimeve, por duhet të kemi parasysh që lëvizja e çmimeve në vetvete tregon dhe një rritje të cilësisë. Sigurisht jo gjithmonë, por ata që e vizitojnë Korçën e din se ajo nuk të zhgënjen kur, pavarësisht çmimeve ngadonjëherë, që është normale dhe është një trend global që edhe çmimet të ndryshojnë në bazë të kërkesës dhe të ofertave. Po, Ertil. Zonja Koçollari, duke qenë se para se të shkosh në Korçë, nuk ke se si të mungosh të mos ndalosh në Pogradec. Pogradeci ka Drilonin, ka Tushe Mishtin, ka Ajrin e Pastër, ka Liçenin, ka atë fshatin kaq të bukur, por që se kuptoj pse ende nuk po promovohet shumë, që është Lini. Në prenotimet që bëjnë qytetarët, a e kanë të programuar, apo shkojnë direkt në Korçë? E kanë të programuar që duhet të kthehen një ditë në Pogradec, pra duhet të qëndrojnë një ditë në Pogradec dhe në pas duhet të shkojnë në Korçë, apo shumica nisën në drejtim të Korçës? Pogradeci, si që thatë dhe ju, është shumë i veçantë dhe shumë i bukur. Madje, në që sot a marim në pjesën e strukturës duke ardhur nga Tirana, është vëndi parë ku duhet të ndalojnë. Por duhet jetë mirë strukturuar oferta e paketave turistike në Pogradec. Personalisht, nga sa kam dëgjuar, Pogradecit dhe pjesa e Linit janë më tepër të vlerësuar nga turistët e huaj, pasi ata e kanë kulturën për të marrë një guid apo një hartë dhe të kërkojnë realisht çfarë ka gjithë zona, jo vetëm Korça që mund themi që është kryeqendra. Pogradeci më tepër vlerësohet nga të huajt, ndërsa për sa i përket turistëve shqiptar, më tepër preferohet nga mosha e tretë. Në mendimin tim gjithmonë, por besoj se këto statistika ju bashkangjiten mendimit të gjithëve. Po. Kjo për shkak të nga mosha e tretë, për shkak të liçenit, për shkak të ajrit të pastër, se edhe gjatë verës shpesh ne kemi transmetuar kronika ku një pjesë e madhe e moshës së tretë, le të themi atë që ne quajmë plazh, e bëjnë në liçenin e Pogradec. Po. Gjithashtu mund themi dhe për shkak të çmimeve, varet se çfarë kërkon secili, Pogradecit i ofron të gjitha këto. Mbase të rinë të shqiptar duan pak më shumë reklam, pak më shumë luks, dhe mbase Pogradeci nuk është promovuar aq sa duhet për të patur fluksin e Korçës. Po Korça më shumë nga qyteti i Korçës, pra të rinë çfarë preferojnë më shumë në statistika tuaja, preferojnë qytetin e Korçës apo sidomos Dardhën ku shkojnë bëjnë ski, sidomos le të themi Voskopojn, apo Boboshticën apo dhe fshatra të tjerë, të cilët për shkak edhe të lartësisë mbi nivelin e detit dhe të rënjes së rreshjeve të borës e bëjnë këtë më të kërkuar? Sigurisht që kjo është ndarë në sezone, të rinjt më tepër preferojnë pjesën e Korçës dhe le ta themi më qartë pjesën e pazarit apo të qendrës, për shkak se Darda e Voskopoja janë fshatra shumë të bukur, familjar për më tepër dhe është pak jeta e natës është pothuajse inekzistente në ato vende. Për këtë arsye mund themi që Korça merr një numër të madh turistësh, le t'i quajmë ditor, që kanë të bëjnë me grup moshat më të reja, thjesht për shkak të jetës së natës, që tek të rinjtë është primare. Armand, besoj se shumica që kanë ardhur për të pushuar, pra nuk është se kanë ardhur për të festuar festat e nëntorit, thjesht kanë ardhur për të larguar ndoshta nga kryeqyteti dhe për të marrë ajër të pastër dhe për të shijuar të borë. Në fakt është e miksuar kjo pjesë, disa janë ata të cilët vinë kryesisht për të larguar nga qyteti, nga kryeqyteti apo nga qytete të zhurmshme dhe të gjenë qetësinë në qarkun e Korçës, kryesisht në fshatet turistik, por nga ana tjetër edhe programet festive që ka organizuar ky qytet. Unë e përmend edhe pak ditën e dieshme, jo vetëm kaq, por edhe subjektet të tjera, pritse, hoteleria apo restorante organizojnë mini aktivitete të vogla, të cilat për klientët e tyre, duhet të thënë, për ata që zgjedhin ofertën e tyre për të kaluar këto momente. Si do thua, atmosfera në Korçë është e përzier ndërmjet pushimeve dhe relaksit dhe asaj atmosferës festive që ofrohet udo dhe edhe në fshatrat turistik që ju përmendët. Edhe atje ndoshta në një nivel pak më të vogël, por e atmosfera është prapë prezente. Po, zonja Koçollari, dhe një pyetje për kuriozitet. Për shkak të eksperiencës tuaj si menaxhere hotelesh, shqiptarët e kanë atë kulturën, për shembull, po afrojnë krishtlindjet, po afrojnë natën e ndrimit të viteve. Kanë atë kulturën që të prenotojnë një muaj përpara për të kaluar krishtlindjet dhe natën e ndrimit të viteve në Korçë, apo prenotojnë le të themi 3 ditë përpara, siç është
edhe në kulturën tonë edhe gjatë pushimeve verore. Tashmë mund të them se ne i kemi edukuar klientët, kjo për shkak sepse i ka edukuar vetë tregu dhe kërkesa. Në qoftë se ti prenoton, qoftë dy javë para nuk do të gjesh dhoma, kështu që kur ne kemi telefonata të kësaj natyre i themi dhomat janë prenotuar një muaj para ose dy. Kështu që ata me kalimin e viteve dhe bërjen e Korçës një kryeqytet të vogël kanë mësuar të prenotojnë një muaj para, por nuk mund të lë pa përmendur klientët last minute që vinë minutën e fundit me gjithë kuptimin e fjalës dhe janë më tepër familjar. Në këtë mënyrë ne detyrohemi për t'i çuar në hotele tjera që ne i njohim, pasi e thënë me gjuhën e popullit nuk largohen nga sporteli, domethënë nëse nuk ju gjen një vend tjetër. Zoja Koçollare, ja ka nevojë. Po, thuash edhe pak humbje për sa i përket atyre të fundit. Po, a ka nevojë zoja Koçollari si po gradeci, si Koça për shtim të numrit të hotelerisë për shkak edhe të fluksit, pavarësisht se vinë me periudha dhe jo çdo ditë, po a është e nevojshme që Koça të ketë një shtim të numrit të hotelit? Për pjesën e Pogradecit besoj se po, ndërsa për pjesën e Korçës besoj se ka më shumë rëndësi rritja e cilësisë së shërbimeve, se sa shtimi i kapaciteteve pa fund akomoduese. Por kjo pjesë ngelet për të parë, pasi me pjesën e pandemisë pati një trend në ulje dhe për të thënë të drejtën na duhet dhe më pak kohë për të parë nëse kjo rritje e pa fund e Korçës, domethënë për turizëm, do të vazhdojë apo do të ketë një tendencë në ulje. Nertel, edhe pa, për të përcaktuar pa dhe për të folur pak për çështjen e çmimeve, duke qenë se edhe çmimet kanë qenë në një rritje të dukshme për çdo element në gjithë vendin. Kjo nuk e ndalovi kurrë çmimet e bosh. Kjo duket nga shifrat paktën të garantuara nga operatorët turistik, të cilët siç duket momentalisht rreth 95% e ambienteve akomoduese brenda në qytetin e Korçës kanë qenë plotësisht ezauruara, ndërkohë në për zonat e tjera ne përmendëm edhe dje kanë qenë deri në 100%. Dhe kjo ka treguar që pavarësisht çdo sfide apo dhe vështirësive ekonomike, prap Korça po frekuentohet më tepër se qytetet e tjera. Prapë është dhënë një fokus në zhvillimin e turizmit, kryesisht edhe turizmit katërstinor. Duhet ta theksoj që edhe zonja Koçollari do besoj e mbështet, pronotimet janë pothuajse të ezauruara dhe përpjesat e fund vitit tashmë. Në gjitha, është shumë e vështirë që sot të gjesh një ambient të lirë akomodues dhe kjo tregon një cilësi të shtuar të cilësisë dhe produktivitetit të ambienteve akomodues apo jo. Mirë. Sigurisht është siç e thatë ju, përderisa pjesa e çmimit nuk i frenon njerëzit apo nuk e frenon rritjen, tregon që ka një cilësi tek ajo që ata zgjedhin. Mirë, faleminderit zonja Koçollari, faleminderit Armand për këtë intervistë dhe për këto informacione. Sigurisht që Korça do të mbetet, faleminderit, Korça do të mbetet të 3 muaj, pra